Mirëse në katedralin e Shkodrës kësera dhe ka qenë veçantë krahasime të tjerat. Ajo është celebruar nga imzot Paolo Richard Gallagher, sekretar i shtetit të Vatikanit për marrëdhëniet me shtetit dhe organizmat ndërkombëtare. Ai po e viziton Shqipërinë me ftesë të ministres për Europën dhe punët e jashtme të Shqipërisë, Olta Gjaçka. Ndaj pjesë kësaj vizite është ardhja në Shqipëri, i cili i përshëndet nga arqipeshvi i Shkodrës, imzot Angelo Masafra. Kemi nderi që të pranoj katedralin tonë, shoqësia e ti i zot Paul Richard Gallagher, sekretari i Vatikanit për shtetet për organizatet ndërkombëtare, është këtu në Shqipëri, si keni marrë vesh nga media, për një vizitë zyrtare, dhe është ftuar nga ministria Ministria e jashtëme dhe nga i peshkëvit e këtë e themi Excelenca Benvenuto në nostra katedrale. Este një rast të shumë rritëshëm, ne 25 aprill ne do të prezantoj rjetë vjetori i ardhjes së Papa San Gio Paolo II në këtë katedrale, ku ka shumëruar katër peshkëvit. Sëndoj shumë mirë këtë datë historike, për këtë kjo visit në bëtë të kujtoj këto fire. Kjo katedrale shkëtësi është vendi martirit, edhe kjo katedrale ka qenë në bimbur, ka përshëndërua në Palatë Sportit, edhe në fundë kur fitoj Krishti, e fitoj Liria, përsëri u përshëndërua. Imzot Gallagher, që në fillim të fjalimit të tij, përshëndeti popullin shqiptar dhe falenderoi për ftesën që ju është bërë për vizitën në Shqipëri. Kuardhja në katedralen e Shkodrës është një moment shumë domethënës. Që dopo quasi 30 anni della storica visita in Albania. Të dashur vëllezër e motra, jam Julius Provalis, gati 30 vjet pas vizitës historike të atit të shehit Gjon Pali II në Shqipëri. Mundem së bashku pe ju të këndoj këtë mesh të shejt në katedrale në Shkodrës, njënë nga kishat mama dështore në Balkan, të shmërume në të kalume në palat sportit, por tashma e rikëtyum në shkëllqimin e sajtë të dikushen dhe për këtë arsyr, është banë simbol i rinjallje si kishës në Shqipëri, si që pohoj papa i shejt Gjon Pali II. Në këtë moment, po mendoj edhe për atë murin e famshëm në varrezat tuaj, vend simboli martirizimit të shumë katolikëve, ku kryeshin ekzekutimit. Në këtë tokë, në këtë kohë, më të erë të popullit krishtlik shqiptar, Krishti vujti të dëshmitar të vetë, i përzhvind dhe përfrind, rezultat dhe personat të kushtuar, si edhe të gjitha datë, që në tokën tuaj kanë kaluar përmes përvojës tronditëse të vdekjes. Pas meshës dhe kësaj vizite në Shkodër, imzot Paolo Richard Gallagher, sekretari i shtetit të Vatikanit për marrëdhëniet me shtetin dhe organizmat ndërkombëtare, do të vijojë edhe me vizita të tjera, mes të cilave edhe në Ishipeshkvinë e Rrëshenit. Mesha në katedralen e Shkodrës, ku ishte i pranishëm imzot Gallagher, u transmetua drejt për drejt nga TV1 Channel. Kjo vizitë është një tjetër tregues i marrëdhënieve të ngushta mes shtetit shqiptar dhe atit të Vatikanit.